Mist prizmus. Sigurisht të ditë të weekendit kishin të mbushura me aktivitet. Edhe ai që zinte gjithmonë pjesën kryesore është aktiviteti politik. Ose po themi politiko-patriotik. E një vizite, sigurisht, për në vazhden e takimeve që ka kryeministri dhe po tjetër partije socialiste dhe majoranta, me atë që konsiderohet sot mërgat, ose, po themi, ajo pjesë në shqiptarve që kanë vendosur të jetojnë, të punojnë, bilet bënë dhe shtetas, kërësisht në Greqi, Itali, Gjermani dhe Britanitë madhe, në vendet më të rëndësishme ku. Ata sigurisht vendosin që të punojnë. Ishte një miting, ishte një takim i madh, zjarrt. Ishte sigurisht jo i ngarkuar kaq shumë emocionalisht sa i Greqisë, sepse ai sigurisht patjetër ka të bëjë edhe me mungesën e një lloji demokracie në trajtim të shqiptarëve si në Itali. Nuk mund të krahasojmë Italinë me Greqinë. Por gjithsesi edhe aty vuajtjet ajo pjesë e pritjes atkohë, pa drejtësitë një farë mënyrë dhe sakrificat e mëdha do të binin sy dhe në fjalimin e gjatë Bilaj e thot vetë që ishte i gjatë i Ramës, të gjitha këto u evidentuan. Unë nuk do të trajtoj këto, se sigurisht i keni dëgjuar në për lajme dhe sigurisht në informacione, i keni parë dhe vetë, por unë do të prek dy pjesë shumë të rëndësishme. E para nisja me himnin kombëtar dhe sigurisht vazhdimin me himnin kombëtar të Italisë. Kjo është e mrekullueshme, bie fjala në krahasim me takimin në Greqi. Por himni kombëtar i Ioni, siç e keni edhe në sfond, ishte e kënduar nga një vajzë, vajzë e re. Edhe himni kombëtar i Italisë, po ashtu një nga një vajzë, po akoma më e vogël. Të kënduarit e ekzekutuarit e hymnit kombëtar nga një vajzë, sidomos zëri i saj, ishte edhe ajo që me të vërtetë qonë salën, peshë në përgjësi, por njëkosisht kryonë në ndjenjë e patriotizmi. Tu nuk ishim të bënim nacionalizm, se nuk për ishpërthejesh ashtë kërkush nacionalizmi në Itali, por në një patriotizm të vërtet, ku mungon të urretja, ishte vetëm dashuria për atë, mungon të urretja për tjetëri. Ku në Greqi në një farë mënyre, lëvizin të dyja dhe aty mund të quesh nacionalizm. Në Itali, jo. Është vetëm dashuria për vendin tënd edhe për atë dheun tënd, kaq jo më tepër se sa kaq. Sigurisht, pjesa tjetër që doja të tregoja ishte që sigurisht kulmin mitingu nuk e kishte kësaj radhe ke fjala e Ramës, që sigurisht do të ishte një fjalë e cila kishte edhe politikën, por njëkohësisht edhe historinë brenda. Po ke ata që këndonin, ata që kishin bërë sukseset jashtëzakonshme në Itali, ke njerëzit shqiptarë të Italisë që kanë bërë sukseset, cilat dilin edhe me anë videove. Elvana Gjata, për shembull, me Kuqezi, sigurisht. Jo vetëm që të shonte, por në sallën Kampur, ai është dhe të vërtet himni që duhet kënduar në stadiume. Edhe për këtë jam dakord edhe unë, nuk është e nevojshme të këndohet mora fjalë, sepse s'ka lidhje me as me futbollin, as me Kuqezi dhe Shqipërinë etnike. I bie një histori tjetër e cila sigurisht është histori e jashtëzakonshme e jona, por ne kemi realisht nevojë për atë që thonë Kuqezi dhe Shqipërinë etnike. Tjetra që sigurisht do të përdore nga shqiptarët kundra shqiptarëve ishte një parullë ngritur nga vetëvendosja dhe Albin Kurti, cilët revendikonin veten duke thënë që Albini është si bash Shqipërisë, kurse ky e vdes, ai e çon suksesin. Këto janë marrëzira të një politike populiste, ignorantësh dhe delirantësh, cilët asgjë nuk i bëjnë Edi Ramës të Partisë Socialiste dhe majorancës së Shqipërisë, sepse e kanë provuar në 2021 dhe kanë marrë 0.01% pikë. Në këtë rast, janë thjesht, e keni parë skeçin, si më thënë, janë thjesht refiku në dasëm. Për çfarë vjen refiku në dasëm? Me prish dasëmën. Po një parull idiote aty nuk mund të aprishi do të dasëmën e shqiptarën. Në përgjësi, takimet, kushdo që ti bëjë me mërgatën tonë aty, ato që janë emigrantë, ata janë një pjesë, janë shtetës italianë,
edhe një pjesë nuk janë shtetas, por banojnë dhe punojnë, kanë leje, qëndrojnë Itali, po janë gjithë shqiptarë. Edhe parullat kundra, parullat që fyë njerëzit, personalitetet kot nasi kot, në këtë rast, kur nuk është e nevojshme ta bësh këtë punë, për të rivendikuar një tjetër, venë për balë, janë modele që sigurisht mund pranohen deri diku te ca mendje të mbykura në Tiranë dhe shumë mendje të mbykura në Kosovë, Prishtinë, sepse akoma janë larg në këtë rast me atë përshtatin që bën demokracia me njerëzit, e kanë filluar vonë, por që në vend që të marrin pikë për vete, e humin pikë dhe ja dhurojnë atij kundërshtarit i cili ishte në sallë aty dhe kishte mbledhur 10.000 njerëz. Tema tjetër është tema e futbollit. Tema e futbollit ka të bëjë me Egnatin. Kanë vdekur një herë për gjithmonë ekipet e Trashëgimisë, miqtëmi. Vërtet që Vllaznia, Tirana, Partizani janë Trashëgimia e madhe, por sot del Egnatia e cila është një ekip i Rogozhinës. Dhe Rogozhina sigurisht ka qenë qytet gjithmonë, por nuk mund të krahasohet me Trashëgiminë. Sot kampionet del një ekip i cili nuk ka një Rogozhina si luan aty, edhe nëse do ta ketë, i duhet bërë lapidar. Ne duhet marrim vesh një herë për gjithmonë që në futboll dhe në sport, sidomos në kohën e sotme kur kuotohen edhe ekipet edhe kompanitë më të që janë mas tyre, ka të bëjnë thjesht me eurot, me parat. Dhe e di si është problemi, po të kuptojmë çdo të thotë Egnatia dhe çdo të thotë Vllaznia, do të thonë që njëra ka Vllaznin Trashëgiminë e madhe, ose Partizani Trashëgiminë e madhe, por nuk ka shpenzuar aq euro sa duhet dhe nuk i ka shpenzuar në mënyrë efikase ato euro si për lojtarët dhe merkaton që ka dhe për trajnerin. Këtë desha t'ju them, edhe nuk mund të rrihet akoma me fjalët të Rogozhina ka vetëm gomar. Në përgjithësi, këto janë fjalë fyse, të cilat nuk funksionojnë, janë thjesht barceleta që tregojnë në Shkodër se nuk duan të kuptojnë që mbeten mbrapa me këto fjalë, por këtyre fjalëve mund t'ju përgjigjem se ka gomar, është vërtet, po ka edhe ekip i cili mund edhe Vllaznin, mund edhe Partizanin dhe Tiranën, të gjithë këto ekipet e tjera që janë me Trashëgiminë e madhe. Edhe po duam ta kuptojmë, duhet ta kuptojmë në këtë lloj mënyre. Me të vërtetë që Vllaznia është Vllazni, Trashëgimi e madhe. Po sa shkodran luajnë brenda. E sigurisht, ky është edhe momenti për të reflektuar edhe të kuptuar, sidomos kur thon skuadra shkodrane që ka vetëm dy shkodran brenda. Ashtu siç mund thuhet, skuadra kuksiane s'ka një kuksian që luan, ose skuadra e Rogozhinës që s'ka asnjë Rogozhinas, Egnatia që luan. Duhet i mbushet mendja njerëzve që tash kanë hyrë në merkato, kanë hyrë në treg. Dhe Trashëgiminë janë thjesht për muze, ndërsa ekipi i madh përbëhet nga zgjuarësia e atyre që e bëjnë, paratë e tyre dhe mençuria ose më thënë efikasiteti jashtëzakonshëm i atyre parave që janë vendosur. Kaq, jo më tepër se sa kaq. Suksese Rogozhinës edhe Egnatis. E treta është parada gay në Tiranë. Masi bën atë martesën aty tek Tarraca edhe në qira e Lalierit, të shibohet edhe parada gejmi, po ajo që thuhet aty është se ne kërcnohemi, po nuk përbëjmë rrezik. Në fakt kush i kërcnon këta, se nuk po e marr vesh. Edhe sidomos Day Pride, që thon krenaria e gay. Mirë, po kush i ka kërcnuar? Shiko, duket sikur po japin vetes pak më tepër se sa duhet. Kush merret me to, se kuptoj, kujt të intereson historia e tyre? Kush i kërcnon? Nuk mund t'i kërcnoj askush sepse edhe ato kanë të drejtat e tyre, si gjithë njerëzit e tjerë që kanë të drejtat e njerëzit. Mi po, di ku është historia e këtyre që e përdorin këtë fjallën kërcnohemi, si kërcnohem kërkush, po e thonë këtë fjallë për të kërkuar të drejta më tepër. Ky është problem. Mi po, pse u dashkan dhënë të drejta më tepër njerëzve që cilët kanë orientim të ndryshëm seksual? As kërkush nuk po i thotë, në qofë se ke orientimin, baje, e gëzofsh, por të drejta më tepër pse do? Se drejtat më tepër e di si përkthehen një vend pune të preferuar. Disa leje të preferuara. Vendos janë rrallë më përpara se njerëzit e tjerë që duhet të jenë teorikisht, barabartë me ty. Për çfarë do më tepër të drejta? Kur i ke të drejtat e njeriut, mjafton që të zbatohen të drejtat e njeriut. S'duhet guxoj kërkush, as t'i persekutoj, as t'i përflas, dhe as t'i bjerë në qafë.
Për ça duhen disa drejta më tepër pse ke orientim të ndryshëm dhe kush po ju kërcënon? Për çfarë? Ne nuk kemi rrezik thot për asgjë. Sigurisht që nuk kemi rrezik për asgjë, po e konsideroni një familje e cila është midis burrit dhe gruas dhe fëmijët kanë bashkë si diçka të vjetër patriarkale, si dikush, si diçka të kaluar mode. Ky nuk është kërcënim. Pra, të gjitha të drejtat për atë individ i cili ka orientim të ndryshëm seksual, sepse hyjnë të drejtat e njeriu. Të drejta plus, surplus, për çfarë? Për të dalluar shoqërinë, për të bërë dallimin shoqëror, që ne jemi më lart se sa ju, për çfarë? Pse u dashka një familje midis burrit dhe gruas edhe fëmijës, që lind si fruti i dashurisë tyre, të jetë më poshtë se sa një marrëdhënie midis gejve, për çfarë arsye? Ktu është problemi. Nuk është problemi sepse persekuton. Kush guxon ti persekutoj, ai duhet dënuar në bazë ligjit dhe drejtave të njeriu. Ka ndalë drejtat e njeriu edhe janë. Nuk mund të kesh të drejta mbi njeriu. Sepse pastaj merr përsipër që ti afrohesh pak Zotit. Keni parasysh? Të afrohesh. Jemi ne më afër, kemi ne më tepër të drejta. Këtë rast, këtë mundohem të them. Asnjë persekutim dhe asnjë rënje në qafë, por të drejta më tepër edhe mbi kalimin mbi të drejtat e njeriu, kjo pastaj ka një herë tjetër shkatërimin e atij që është ndryshe te jetë. Dhe në vend që të akuzosh, t'ia bësh, t'ia drejtosh, si më të tjerëve, duhet t'ia drejtosh pak vetes. Në këtë rast kur kërkon më tepër se sa kanë të drejtat e njeriu. E katërta është Egla dhe Luizi. Big Brotheri 2 dhe 3, bile 1, 2, 3, na kam dhënë shemëj fantastik për fituësit e tyre, sidomos 2 dhe 3. 2 na dha një shemëj fantastik i cili e ka emrin Luis, ku gjithë njerëzit futeshin brënda për ta parë atë njëri. Sepse ai jepte dashuri, jepte mirësi, jepte të qeshura, të mbante me gaz, me gajret, thonë Tiranë, të mbante me një atmosferë fantastike e cila sigurisht bënte edhe të ndryshmen atë që njerëzit me të vërtet të ndisnin edhe ta. Edhe pse ishte një po themi një reality show i cili nuk ndiqet nga shumica me kuptimin e marrjes moralit, po instinktivisht merr moral. Por Luizi nuk jepte sigurisht moralin e tuluriturës, kërcënimit të intrigës idiote. As merresh fare me këtë punë, po merresh me atë që njerëzit kur e shikonin do të qeshnin edhe do jetonin mirë me të. Edhe kjo u pa që sigurisht jo vetëm që u bë fenomeni i jashtëzakonshëm, por edhe shoqëria sot e kësaj dite atë merr bile përfituar në televizioneve Top Channel dhe gjithë përfituar nga Luizi Elli. Por ai shpërndau dashurinë. Krejtësisht e kundërta për treguar se çfarë ndodh është Egla. Ulurimat, cinizmi, arroganca, imoraliteti në sjellje, jo me kuptimin imorale, po amoralitet dhe imoralitet njëkohësisht përse i përket sjelljes morale korrekte në shoqëri. Në vërtet, jo vetëm e qeshura mungoi, po u kthye në një zëng sa ditë vazhdoi, vetëm se pikërisht atë edicion Big Brother e sundoi karakteri pothuaj devijat, pothuaj i pangopur me ligësi i Eglës. Është edhe për më tepër duhet bërë edhe modeli i femrës, është mënyrë të jashtëzakonshme dhe i femrës bile që nuk është as për t'u adhuruar dhe fizikisht edhe njëkohësisht edhe mendërisht të zgjuar. Të zgjuar sigurisht për të krijuar situata arrogante, cinike, ironike dhe patjetër fyese, në mënyrë të qartë, të pastër fyese. Unë nuk dua që të bëj më tepër akuza, por ky është dallimi midis fituesve. Egla do harrohet edhe s'do kujtohet më, bile shumicën e rasteve do kujtohet për ato marrëdhëra me grindje, gjumë dhe debeli të jashtëzakonshme të saj, me thyrje rregullash që pastaj ato thyrje rregullash vetë me emisionin ktheheshin bonus për të me qëllim.
Do kujtohet edhe një posisht edhe për aftësi që ka organizatori I pikërisht atij edicioni Big Brother për mos qenë transparent. Me pasigurinë e madhe se çfarë ka votuar publiku. Në të vërtet ka votuar apo s'ka votuar. Dhe këtu nuk e kam fjalën për garën, sepse sigurisht ky edicion ishte uluritës. Dhe nuk nxirrte asgjë në krahasim me edicionin e kaluar. Dhe jo vetëm se ishte Luisi, po ishte sjellja në përgjithësi e gjithëve që ishte me tone të larta, me fyerje, me një cinizëm I cili jo vetëm e shëmton trajtimin e të gjithave, por në përgjithësi trajton atë që është e përveçme, trajton shoqërinë në mënyrë katastrofike. Dhe në përgjithësi këto do mbeten. Luizi si shëmbëlltyra e njeriu I cili do të gjithën i do dhe I mban me të mirë dhe Egla e cila s'do asgjë, s'do as veten dhe mban gjithçka me ulurim, cinizmin, ironin, groteskun edhe njëkohësisht keqdashinë e saj, ngulitur në shpirt, ngulitur ndoshta me pasoja të jashtëzakonshme, por që në përgjithësi tash I kishin vendosur ta bëjnë shembullin e femrës. Edhe ky shembull sigurisht ka për ta shoqëruar gjatë gjithë kohës, por që në fund fundit e di çfarë do të ndodh, të gjithë do ta harrojnë. Vetëm që ose e kujtojnë në një me një vend ku mund të losi Egla në një film, ku roli më I mirë është pikërisht ajo grua, ajo femër, e cila I ngjan pikërisht Eglës. Miq Prizmus, një nga ato debate ose, po themi, opinionet të ngritura përmi çmimet edhe njëkohësisht përmi kërkesë ofertën, është këto tituj në Corriere della Sera, sot, në kohën e sotme, të kiles së qershijave në Milano, 20 euro. Para dy muajve, 20.000 lekë ishte, 15.000 lekë, 20.000 lekë ishte edhe në Tiranë. Por nëse në Milano është 3 herë, 4 herë niveli më I lartë se në Tiranë, kuptohet që është paguar më tepër në Tiranë për të blerë atë kilen e ciliegjeve ose qershijave, sesa sot Milano. Megjithatë, sigurisht kjo ka të bëjë edhe në artikullin që ishte shkruar në Corriere della Sera, ishte që prodhimi I qershijave sigurisht ndodh në jugun e Italisë, në Bari, sidomos e Bari e poshtë, edhe ka dëmtuar pak prodhimin, ajo që italianët e tonë si qita, ose të në thatsira, edhe pa tjetër kërkesa është rritur, kurse prodhimi është me I pakët, sidomos prodhimi cilësor. Italia duke qenë shtet vertikal, që shtrihet shumë nga veriu në jug, sidomos në veri e ka çmimin e lartë, kishte edhe më tepër se sa Milano, që shitet akoma në veri që bëte 25 euro kilja e qershijave. Në jugun e Italisë mund të shkote 4, 5 edhe 6 euro, por në Italinë mesme, po themi, meridional, me ata asa që I thonë Itali jugu ishte më pak, edhe në Italinë e mesme, në Rome, Emilia Romagna, diçka më shumë, po diçka më pak se sa në veriu në e Italisë. Ky ishte artikulli. Në të vërtet, po ta shofësh kene. Kene vazhdon kilja nga 1800 lekë e 2500 lekë që I qërshies në varet nga cilësia që ti jamin. Cilësia shumë e mirë, mund të shkojnë në Tiranë, për shumë mund të qitë edhe 4000 lekë edhe 5000 lekë. Kam parë 3500 lekë, kualitet më të mirë. Dhe po të krahasosh 10 euro të Italisë me 3000 lekëshin e Shqipërisë, sigurisht ka dallim, janë 3 herë më tepër, po aq sa është niveli në paga. Rrogat kene janë 600, 700, 800 euroshe, në Itali 1500, 1800, 2000 euroshe, paga shumë aty del. Problemi janë qershijat, njerëzit duhet I provojnë. Dhe sigurisht problemi është edhe rritja e prodhimit ose kërkesë oferta. A kanë shkuar shtrejt? Sigurisht që kanë shkuar shtrejt. A mund të provohet një kilë qershije? Sigurisht për ata që mund të kenë një të ardhur edhe mund të aprovojnë një kilë qershija. Po për një pjesë të madhe që nuk I kanë këto të ardhura, çfarë është? Sigurisht është një frut, është një perim frut ndaluar. Për një që ka 200.000 lekë, 250.000 lekë, 300.000 lekë, pensionistin është ndaluar. Mund t'i provojë një herë, po pastaj nuk I dalin për ilaçe. Dhe ky është diskursi që të shëtë bëjë. A mund t'jetë frut ndaluar qershija?